Jam një agendari këtu në Prishtinë dhe një person që vamin zëtni bu, që vamin Ismet, që më thaj 100 herë mos ban gabim me më përmend, po, i më jamin s'po ja them. Ata që njojnë mu e dinë që kush është, në ka bëllë rrët i varëse që realisht kushtoj shumë edhe unë me ta pa fjallë, ashtë i kjo që shifin qafë. Për cilësi, do me thamë djetë, s'ka nevoj se shu, ma fute në gjepit, shu se pa ma vjallë një atë barkodit. Po, nuk e di, do me thamë, garant më hini kjo zotëria këtu, që ku ashtë, ka prullë dhe ta në familje këtu bile me hi garant, që i kujan tonë. Këta tjes për i tërgaj ka 2 tjes, dhe që se po, bujare që s'mdohet kur djet, edhe zëtnia që nuk në ka marrë telefon për Bajram Asnjanin. Prej ditësh Luisi ndodhet në Prishtinë. Pasi postoi një video të një makine luksoze, shoqëruar me shkrimin dhurat për nëna Letën, me që ka ditë lindje sot, nxiti kuriozitetin nëse makina ishte një blerje radhës e tij, apo po lëviz në Prishtinë me të. Gjithsesi, Luisi ka marrë vërtet një dhurat luksoze sot, një varse floriri me gurt të çmuar, të cilën Shkodrani ka vendosur dhe falenderon zot Ismet që ja ka dhuruar. Kujtojmë se aktualisht Luisi po punon këngën e tij më të re në bashkëpunim me Letri Vulon.